Urgjencat e 5 spitaleve të zonave bregdetare tashmë kanë shërbim cilësor dhe të përmirësuar. Projekti Ministrisë së Shëndetësisë në Vlorë, Sarandë, Shkodër, Lezhë dhe Durrës synon të ofrojë në kohë shërbimin me personel të kualifikuar, qytetarëve dhe pushuesve. Kryeministri Rama dhe Ministri i Shëndetësisë ndoqën nga afër investimet e bëra në spitalin e Vlorës. Ne do të kemi një shërbim kombëtar urgjence i cili do të funksionojë përmes një sistemi që koordinohet nga një tru elektronik në qendër. Dhe me investimin për zbatimin e kësaj reforme në 5 spitale rajonale të zonës bregdetare për përmirësimin dhe fuqizimin e sistemit urgjencës, shkojmë në drejtimin e dur. Në muajin mars hyn në fuqi edhe vendimi për rritjen e rrogave të personelit shëndetësor, sepse ne besojmë që është plotësisht e merituar që këta njerëz të mbështeten. 320.000 euro janë investuar për pajisje mjekësore dhe aparatura jetëshpëtuese në 5 urgjenca spitalore të zonave bregdetare.